këto propozime. Ministria e Arsimit, Sportit dhe Rinisë nxori sot një urdhër që kërkon nga universitetet publike marrjen e disa masave për mbylljen e drejtë dhe të suksesshme të vitit akademik. Urdhri ka katër element kryesor. Elementi i parë kërkon që të prioritizohet puna me studentët që diplomohen në të gjitha ciklet e studimeve të tyre. Marë parasysh se mësimi online i ka vendosur në situatë pa barabartë studentët, duhet të mundësohet këthimi në auditor për përseritjet apo edhe për seminare dhe laboratore për një periudhë 3 apo 4 javore gjatë qershorit 2020. Provimet dhe riprovimet për studentët që diplomohen në të gjitha ciklet e studimit zhvillohen në muajin korrik dhe javën e parë të gushtit. Elementi i dytë i përket gjithë studentëve të tjerë të viteve të para dhe të viteve të ndërmjetme, të gjitha cikleve që kthehen në auditor me 25 gusht të vitit 2020, për një periudhë 3 deri 5 javore deri në fund të shtatorit, në varësi të nevojave që kanë për përsëritje apo edhe për punë laboratorike. Ndërkohë, vazhdon mësimi online dhe mbyllin të gjitha pjesët e lëndëve që mund të kryhen në kushte shtëpie. Provimet dhe riprovimet për këta student, pra për studentet e viteve të para dhe të ndërmjetme, të gjitha cikleve, zhvillohen në tetor të vitit 2020. Grupimi i tillë i studentëve është i domosdoshëm që të minimizohet numri i studentëve në për auditore, klasa apo laboratore dhe të sigurohen kushtet për higjienizimin dhe pastrimin që është i domosdoshëm në kohën në cilën po kalojmë, si dhe të sigurohet distancimi social me studentëve me zveti dhe me studentëve dhe pedagogëve. Universitetet publike, sidomos pas dëmeve që ka shkaktuar tërmeti i vitit 2019, punojnë në shumë turne dhe grumbullojnë numër të madh të studentëve në të njëjtën kohë. Kjo nuk mund të ndodhë më në kushtet që po jetojmë tani. Rregulloria për sjelljen e studentëve në universitet, hyrje-daljet, mbrojtjen e tyre, distancimin social, lëvizjet në përgodina, si dhe higjienizimin dhe dezinfektimin e rregullt të ambienteve, kjo rregullore tashmë e hartuar nga Ministria e Arsimit, Sportit dhe Rinisë, duhet të zbatohet me përpikri në rast se hapen gradualisht universitetet dhe kthehemi në qershor në për auditore. Studentët e viteve të para dhe atyre të ndërmjetme